Reshjet e dhëndra të shiut që kanë përfshirë vendin kanë rikthyer përmbytjet në qarkun e Shkodrës. Sipërfaqja në ujë ka shkuar në rreth 3700 hektar tokë bujqësore. Më problematike, situata paraqitet në njësinë administrative Ana e Malit, ku fshati Obot për më shumë se një muaj vijon të jetë i izoluar nga uji. Dy familje janë evakuuar pasi shtëpitë e tyre janë përmbytur, ndërsa në shumë të tjera uji është futur në oborre. E vetmja mënyrë për të hyrë në këtë fshat është përmes varkave të ushtrisë, të cilat krahas banorëve bëjnë të mundur edhe transportimin e infermierit të zonës, si dhe të pacientëve të sëmurë. Kam pas në 2-3 raste, fëmijë që kam pas me probleme, i kena nxjerë, i kena ndihmuar, na kanë shku punë të mirë, por kam pas edhe një të smur me probleme infraktesh, kishte tension normal, të dhaja u bo mirë, por të menu për këtë situatë nuk jenë nxjerë, asë me i thonë hajde merë, ku me qa me e që atje. Shumë problem. Ushtëria na kanë ndihmuar shumë, që është e vërteta për çdo ditë natë, ushtëria vjenë në pytë, a ka në i të smur, a ka në i smur, por... Në këto kona edhe shtria ko shumë zërë mira bunës me këtë allas i ka kënë sot në ode. Problemet të shumë të angareshjet pareqiten edhe në njësinë administrative të Dajqit, ku më shumë se 120 shtëpi rezikojnë mbytjen.